për dyshin tjetër. Po. Iku, një votë. Selin për ato dyshin. Dy. Hmm. Ne dy. Greta. Po. E, okej, po marrim Brkenën një herë. Brkenën Ne tre. Ne tre, t'ja japim aty ne. Alesio. Katër, edhe dy, gjashtë. Gjashtë. Ka qenë. Në një nga këto trejat. Ja, po s'e japim ato. Pse s'e japim? Po, po ç'më çmeni, po dasmë do bëhet për ata dy më tani se dihet ajo pjesa burr tani ç'po na bëhet burr. Do të fol gjithë kohës për atë. Po jo pra dhe ashtu s'duhet me nejt ne, pa i testu, pa i pa. S'duhet me thanë bëhet për këtë dhe atë. Duhet me lëviz ne i këtë fundjavë. Dhe ka dhe i gjo, sa rrodhe këtë, që Brikena nuk e do dasmën. Po pra në rregull, pra ne duhet me i pyet, e me i thanë, a doni apo s'doni, vëlla, që ta dim. Po s'e do. Që të bëjmë Brikena ka thonë nuk e du. Okej. Okay. Tani. Që s'e do, atëherë po rri Nuk e du numër vëlla, po them dhe një herë, se Brikena ka thonë nuk e du. Nuk na ftojnë dasmë, do shkojmë me prish. Është normale se do e prishim, për ça? Ne do rrim kështu, të pi birrën. Ato kënaqen, tallesh ti. Le, le të kënaqen, mos e prish. Le, le të kënaqen se merr, imazh tjetër jashtë. Ja, këta, ziliqarët, e kanë inat. Po, mër, po, ju do të martoni, na, merrni, pa ta marrin apo martesën, po vajti. Mjafton t'i hypi inati knej nga krahu tjetër. Mirë, duhet me menu i diçka ndryshe mirë. Hmm. Nuk bëhet lufta dhe dasma burrë. Tregon mobilizim, tregon organizim, ta shofim ku janë robt. Po do të kapet lideri i herë, po po le dasmën në burrë. Kur të vi? Shohim dinamikat si ecin. Lideri do kapet o vlla. Sherret. Po o vlla, publiku nuk voton në një për këtyre tjerëve o vlla. Jena unë o ti o vlla, s'bohet llaf. Po pra po.